Me Vlan Shaba është parë ditën e sotme të publikoi një video në profilin e ti në Instagram, duke udhëtuar me makinën e ti. Por ajo që bie më shumë në sy është sfondi i muzikës që i përdor në videot e ti. Dhe muzika është... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Falma ti zemrën, sigurisht ai ka dashur që të jap një mesazh për një vajzë të caktuar, por që padyshim emri i saj nuk vjen në këtë video. Mevlani është një ndër djemt më të dashur për publikun shqiptar. Ai ka bërë mjaft bujt si brenda edhe jashtë programit.